Për aliancën për shqiptarët, propozimi francez për zgjidhjen e mosmarrveshjeve me Bullgarinë është i pranueshëm. Pas takimit me kryeministrin Kovacevski, kryetari i aliancës për shqiptarët Ziadin Sela tha se propozimi duhet të interpretohet mirë dhe të mos jetë objekt i manipulimeve. Këtë propozim ne do ta marrim me seriozitet dhe kuptohet që qëndrimi i aliancës për shqiptarët do të jetë pro integrimeve, pro kompromiseve të nevojshme të cilët duhet bërë. Në mënyrë që të vazhdojmë në këtë rrugë. Sela ka përkrahur Kovacevskin për pranimin e këtij propozimi, por tha se gjatë procesit të ndryshimeve kushtetuese, ai do të insistojë për ndryshimin e përkufizimit të gjuhës shqipe. Isha dashur dhe i bëj apel në ditën e kohë që po me dijen e fanatizmit, të kuptojnë që edhe si ndihen shqiptarët, ku drejtimi i gjuhës shqipe në kushtetut, nuk trajtohet as me ndonjë fusnot, ju shqipeve të ketë ndonjë fusnot, nuk e di çfarë. Por nuk ka asnjë element që i thot gjuhë shqipe. Termi me të cilën përkufizohet në kushtetut gjuha shqipe është si gjuha që e flasin 20% e popullsisë së vendit, pa theksuar se ajo është shqipja.